Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Në vitin 640, arab musliman marrin kështjellën Babilon në deltën e Nilit, afër Kairos, pas një rrethimi 7 mujor. Në vitin 1620, William Bradford dhe Ania Mayflower me pelegrinën në bord mbërri në vendin që njihet tani si Plymouth Rock. Në vitin 1826, kolonët amerikanë të Teksasit meksikan shpallin pavarësinë, duke filluar kryengritjet që çuan në betejë dhe përfundimisht në shkëputjen nga Meksika dhe krijimin e Republikës së Teksasit. Në vitin 1836, në vitin 1904, francezi Louis Rigoli, njeriu i parë që thyen pengesën 100 km në orë në tokë, ai drejtoi makinën 15 litra Gobron Brie në Ostend të Belgjikës. Ky do të ishte rekordi i parë automobilistik në botë i këtij lloji. Në vitin 1919, anarkisti amerikane Emma Goldman dëbohet në Rusi, nga ku kishte emigruar në Shtetet Bashkuarat Amerikës. Në vitin 1885, Goldman ishte burgosur disa herë për nxitje të trazirave. Në vitin 1937, Bërbarda dhe 7 Xhuxhat, filmi vizatimor i parë me metrazh të gjatë me zë dhe me ngjyra, u shfaq në kinemat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në vitin 1963, greko-qipriotët e armatosur filluan sulmet kundër turqëve të Qipros, gjarje kjo që njihet botërisht si Krishtlindja e Përgjakur. Sulmet vijuan deri më 1 janar dhe u morën jetën 364 turko-qipriotëve. Në vitin 1968, Apollo 8 niset nga qendra amerikane hapësirës Kennedy, duke u bërë ania e parë me astronaut në bord që del nga orbita e tokës, hynë orbitën e hënës dhe kthehet në mënyrë të sigurt në tokë. Në vitin 1990, qeveria e Shqipërisë urdhëron heqjen e të gjitha simboleve, bustet dhe përmendoret e Stalinit. Në vitin 1988, një avion pasagjerësh i linjave ajrore panamerikane shpërthe në ajër. 270 persona humbën jetën nga 21 vende të botës. Nga hetimet disa veçare u zbulua se në avion ishte vendosur bombë nga një agjent i shërbimit sekret të Libisë. Në vitin 2017, projekt rezoluta e hartuar kundër vendimit të presidentit amerikan Trump për të njohur Jeruzalemin si kryeqytet të Izraelit u miratua në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara.